Ky projekt u financua përmes grantit të ambasadës amerikane në Prishtinë. Mendimet, përfundimet dhe konkludimet apo rekomandimet e shprehura këtu janë të autorit ose autorëve dhe jo me do e mos pasqyrojnë qëndrimet e Departamentit të Shtetit. Shikues të nderuar të televizionit Tema. Televizioni Tema presonte fillon me debatet zgjedhore në kuadër të zgjedhjeve lokale që mbahen si vjet në vendin tonë. Do të organizohen një sër debatesh me kandidat nga të cilët konkurrojnë për postët të kryetarëve të komunave të rajonit tonë, duke filluar sonte me komunën e Lipjanit, ndërkaq do të kemi debate edhe nga komuna e Shtimes, Prishtinës, Ferizajt dhe Kaçanikut. Këto debate duhet të thënë që në fillim mbahen në përkrajt e ambasadës amerikane në Prishtinë dhe kanë për qëllim ofrimin e mundësisë të kandidatëve për të shpaluar programet e tyre, por në anën tjetër edhe të elektoratit për të mësuar më përsa afërmi për programet të cilat i ofrojnë kandidatët. Sonte pra siç morët vesh kemi debatin për komunën e Lipjanit, apo më mirë të them me kandidatët të cilët garojnë për postën e kryetarit të komunës së Lipjanit, dhe me ne dhe me ju do të jenë, po fillojmë nga numri rëndor më i vogël ashtu siç ka vendosur KQZ-ja, me përfaqësuesin e lëvizjes vetëvendosje qendrën e Lipjan me Rabit Konjufcën. Mirë se ka ardhur zoti Rabit. Mirë se gjej. Pastaj me ne do të jetë nga Aleanca për Lipjanin Basri Demiri. Dhe në fund me kandidatin nga Partia Demokratike e Kosovës, zotëri Shukri Buja. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta. Me lejonit ju them shikues të nderuar se në këtë debat dash të marrin pjesë edhe dy kandidatet e subjekteve tjera garuese, si Fetim Selimi nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Fetim Selimi nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Lidhja Demokratike dhe nga Iniciativa për Lipjanin, si edhe Emri Ahmeti nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përkundër konfirmimit të zotit Selimi, ai sot nuk është këtu, por asë zotin Emri Aslani s'ka pa të uvës të jetë pjesë e këtij debati. Mirë po kjo mbetet në kuadër të përgjegjësisë së tyre para elektoratit të tyre, kurse për të begatuar dhe për të përcjellur rrjedhën e debatit, bashkë me mua në panel do të jetë edhe kolegu im gazetari Xheledin Rexhepi, si edhe Bekim Krasniqi nga organizata jo qeveritare e cila monitoron punën e kuvendit komunal në Lipjan. Ndërkaq kemi edhe pjesën e publikut i cili më vonë do të parashtron pyetjet, do të ketë mundësinë të parashtron pyetjet e tij. Kandidati i nderuar me lejonin në fillim është e udhës të tregoj pak a shumë në pika të shkurtra formatin e këtij debati, për arsye se shpesh herë për hir të një balanci edhe të një korrektësie të prezantimit të juaj, në kësaj raste caktohet një format i cili shpesh nuk është i pëlqyer mbase as nga shikuesit, por kjo është një domosdoshmë të cilës nuk mund t'i shmangemi dhe natyrisht që si kemi shmangur as ne. Në 4 minutat e parë, domethënë në fazën e parë kemi paramenduar dhe kemi paracaktuar 4 minuta ku ju do të keni mundësi të shpalosni shtyllat kryesore të programit të juaj zgjedhor. Pastaj në pjesën e dytë do të kemi nga 2 pyetje nga një panelistët apo nga një varësisht gjithë secili për ne si e sqet të arsyeshme, nga aktualiteti i Lipjanit, pse jo nga shkoqitja që ju e bëni programe dhe që ne mund të reflektojmë për programet e juaja. Ndërkaq në pjesën e tretë i kemi pasur të arsyeshme të keni mundësinë e replikimit, qoftë për ekspozet e juaja të ndërsjellta, qoftë edhe në përgjigjet e juaja që keni dhënë në pyetjet që kemi shtruar ne. Natyrisht këto replikime mund të nxjerrin edhe kundërreagime, prandaj e kemi pa nga 1 minutë mundësi edhe për kundërreplikim, ashtu siç do të keni mundësi 1 minutë edhe për replikë. Ndërkaq në pjesën e katërt kemi pa të nevojshme dhe të arsyeshme që të kenë mundësi që nga publiku i cili përbëhet kryesisht prej gazetarëve, monitoruesve dhe njerëzve të realitetit në komunën e Lipjanit të bëjnë disa nga pyetjet të cilat sigurisht do të plotësojnë këtë debat. Nëse jeni të gatshëm, që besoj kur njëherë më parë s'keni qenë të gatshëm se në këtë fazë zgjedhore, atëherë shikues të nderuar, po fillojmë me debatin, duke dhënë fjalën përfaqësuesit të qendrës të lëvizjes vetëvendosje për Lipjan,
Zotëri Rabet Kunurca. Zotë Rabet, keni 4 minutat e juaj për të shpalosur programin të cilën e keni përgatitur për këtë gara që t'jeni kandidat më i suksesshëm. Urdhrani lutem. Faleminderit Safrim. Përshëndetje për qytetarët e Lipjanit, për aktivistët e Lëvizjes Vendose Qendra Lipjan, por njëkohësisht përshëndetje edhe për qytetarët e Farizajt, sepse Farizaj në farë mënyrë është vendindja ime e dytë, sepse kam kaluar shumë ditë gjatë fëmijërisë sime edhe gjatë karrierës sime këtu pranë shtëpisë kulturës në shkollën e mesme ekonomike Fajkonisa. Qendra e Lëvizjes Vendose në Lipjan do thotë ka përpiluar planin e qeverisës edhe programin e qeverisë për mandatin e ardhshëm, ku ka përfshi të gjitha fushat të cilat kanë të bëjnë me jetën e qytetarëve, me jetën e përditshme dhe problemet e qytetarëve të komunës Lipjanit, që janë në kompetencë e Kuvendit Komunal të komunës Lipjanit. Ekonomia do të ngjallet me lëvizjen vetëvendosje. Ne do të krijojmë kushte dhe rrethana që të gjithë investitorët të rikthehen Lipjanit duke pas përparësi mërgata jonë e nderuar. Gjithashtu, bizneset aktuale do t'i shlirojmë nga ngulfatja e pushtetit aktual të cilët janë të korruptuar edhe të kontrolluar nga qeverisja aktuale në komunën e Lipjanit. Bujqësia si degë e ekonomisë do t'jetë prioritet, do të bëjmë ngritjen e buxhetit për bujqësi gjatë mandatit tonë deri në fund të 10% të buxhetit përgjithshëm të komunës. Do të investojmë në kapacitete edhe do të përkrahim kapacitete përpunuese në perime edhe në pemë. Do të bëjmë, do të thotë, ngritjen e serave prej 1 deri në 5 ari. Pastaj do të bëjmë rujtjen, identifikimin edhe rujtjen e tokës bujqësore që mos degradohet, do thotë, nga ndërthimet pa plan urbanistik. Do të bëjmë krijimin e fondeve për sigurimin e kulturave bujqësore në rast fatkeqësive natyrore, e cila nuk ka ndodhur deri më tani në komunën e Lipjanit, sepse bujqet tonë shpesh janë ndamtuar nga dukuritë natyrore në rend parë nga breshri. Arsimi do të jetë prioritet mbi prioritete, se pa arsim nuk ka zhvillim. Do të depolitizohet, do të decentralizohet arsimi në komunën e Lipjanit, sepse është i kontrolluar. Drejtorët janë, do të thotë, militant partijak. Me ne nuk do ndodhet kjo dukuri në tarme në arsim. Arsimtarët do të paguhen, sepse një pjesë e tyre tani nuk paguhen në komunën e Lipjanit. Do të dajmë bursa për raste sociale, për talent edhe për fushat deficitare që i mungojnë kuatat në komunën e Lipjanit. Do të renovojmë, ndërtojmë shkollat me standarde, do të ndërtojmë një qerdhe në qytetin e Lipjanit. Të gjitha shkollat do të kenë ujë të pjesë, që s'kan për fat të keq tani. Do të pavarësojmë shkollën bujqësore, shkollën e mesme bujqësore në komunën e Lipjanit, do ta lidhëm me bujqet, me farmerët. Pastaj do të bëjmë kontrollin mjekësor të gjithë nxënësve, do ta bëjmë një databazë shëndetësore për gjithë nxënësit e shkollave në komunën e Lipjanit. Do të bëjmë një shujtë për të gjithë fëmijët e nxënësit prej parashkollor, klasës parë deri në klasën e 5 dhe çdo shkollë do të ketë çastin internet. Për kujdesja sociale do të ngrisim fonde për ndihma sociale, kujdes për të gjitha kategoritë e pensionistëve, do të bëjmë rregullimin e banimit për të gjithë veteranët e luftës dhe rastet sociale që e kanë pa rregulluar të çështjen e banimit. Do të aktivizojmë kuzhinën popullore. Sa i përket administratës, me ne administrata do të jetë profesionale, efikase dhe në shërbim të qytetarëve. Me ne qytetarët nuk do dalin jashtë kuvendit komunal me bëhe fotokopje dokumenteve, që ndodhet tani. Do të fillojmë zvoglimin e stafit në mënyrë suksesive, sepse administrata në komunë është e stërngarkuar dhe do të thotë me ne nuk do të ketë administratë të korruptuar. Shëndetësia, me ne do të funksionojë më mirë, do të bëjmë shëndetësime standarde, mjeku do të jetë pranë qytetarëve, të gjitha punktet edhe ambulancat që janë pranë qendrës mjekësisë familjare në Lipjan, ato do të funksionojnë, do thotë 8 orë mjeku do të shërbej prej orës 8 në 16, jo sikur me tani. Janë disa teknik edhe ata nuk janë të pajisur me mjetet e duhura, do të kujdestarojnë një farmaci, një banatore 24 orë në qytetin e Lipjanit, tani nuk ndodh ajo në qytetin e Lipjanit, do thotë me neve do ndodh ajo. Pagat gjithsesi me ditët e mjekëve do të gjithsesi kujdestaritë e mjekëve do të paguhen. Kontrolla e natës që është 5 herë do të hiqet me lëvizjen vetëvendosje. Ambienti është i degraduar në komunën e Lipjanit, do të trajtohen urat e zeza, pastaj do të eliminohen deponitë e egra edhe qendrën Dacak. Ku ju e ka mbaruar në qoftë se keni marrë sinjalin e duhur. Po, faleminderit. Po ju faleminderit. Radhën e ka zotëri Basri Demiri. Urdhëroj zotëri Basri. Programi juaj i përpunuar nga Aleanca për Lipjanin. Programi ynë i artuar nga Aleanca për Lipjanin është një program i shkëlqyeshëm, i mbështetur kryesisht në shtyllën për punësimin e të rinjve. Dhe në këtë drejtim kemi përgatitur që të kemi 3 forma të investitorëve. Investitorët e mëdhenj që do të pretendojnë të janë nga jashtë, investitorët e botës tonë të mërgatës dhe
investitorë tonë të mbrendshëm, të cilë do të kenë mundësi të nisin nga pjesa e vogël kështu dhe mesme, bizneset e vogla dhe të mesme. Në aspektin e investitorëve të mëdhenj ne kemi një praktik, unë kam një praktik nga e kaluara, se kam qenë kryetari parë i komunës dhe kam përvojën se si ata investitorë vinë. Prandaj, jemi fokusuar në 12 investime kapitale të cilat do të vendosen në zonat ku janë të urbanizuara, por me një vendim të kuvendit edhe në zonat të cilat do të jenë të përshtatshme për investitorët. Këtu kemi një garancion të fuqishëm që do të realizojmë këtë dhe do të punësohen 4.500 punëtorë. Në pjesën e diasporës, do të thotë mërgatës tonë, po ashtu do të kemi një lehtësim, ashtu si do të jenë edhe lehtësimet për investitorët e mëdhenj. Sepse ne do të jemi ata që do të garantojmë një rrjedhë normale të këtyre punëve, duke i siguruar që infrastruktura që u duhet atyre të jetë pjesë e komunës, garancionet tona se nuk do të ketë elemente korruptive me ta, dhe askush nga administrata e ju nuk do të mund as të mendojnë atë që të kërkoj shtesë si po kërkohet tash që të japin 30%, 40%, si janë kërkuar nga qeverisja e jonë që të jipet para të gatshme deri në 500.000 marka. Pjesa e shtesë e zhvillimit ekonomik është bujqësia, në të cilën kemi menduar të ecmi përpara me këto subvencionet që mund të krijojmë. Natyrisht, këtu do të kemi një qasje pak ma pragmatike, duke i dhënë mundësi fermerëve që ata së paku në çdo 2 mujor të organizojnë panajire ku do të shpërblehen në të mirët, duke filluar nga pemtaria, vleshtaria, blektoria e të tjera. Si shtyllë dytë është çështja arsimore. Arsimi vërtet është në një trend të mbetur ashtu si e kemi pasur në të kaluarën. Ne mendojmë dhe kemi kapacitete dhe garantojmë se brenda mandatit tim 4 vjeçar, arsimi që në vitin e parë do të filloj të kthehet cilësisë në arsim, duke krijuar bazën fundamentale që ajo cilësi të jetë në trend në rrjedhat e arsimit në botën e qytetëruar. Kemi aftësinë profesionale, kemi arsimtarë të mirë, po këte do të nismi me performancën e të gjitha niveleve. Dhe performanca do të jetë ajo që do të gradojë arsimtarët me pagë shtesë dhe performanca do të jetë ajo që do t'i ul arsimtarët në pjesën jeni në sekondat e fundit normale. Çështja e mirë. O kry. Mbaroj koha juaj, zotë Demiri, keni mirë kuptim. Zoti Buja, fillojnë 4 minutat e juve. Urdhëroni, po. Dhe gjithë qytetarët e Lipjanit. Programi ynë qeverisë për 4 vitit e ardhshme i ka 11 kapituj dhe fillon me edukimin. Kuadrët e edukimit kemi përmirësimin e kushteve në qerdhat ekzistuese dhe ndërtimin e 2 qerdhave të reja në qytet, si edhe ndërtimin e qerdhave në nënqendrat urbane të komunës Lipjanit, kompletimin e shkolla me pajisje, biblioteka shkollore, qasjen internet, materiale didaktike dhe laboratorët kryesor, pajisjen e shkollave të ndërtuara me të gjithë laboratorët në bëjshëm, pastaj shpërndarjen gjeografike të gjitha shkollave. Kapitulli tjetër është rinia, inkurajimin e punësimit të rinjve në sektor të ndryshëm përmes bashkëpunimit të sektorëve lokal dhe qeveritar, ndërtimin e qendrave rinore në qytetin e Lipjanit, Gadimes, Shalës, Magures dhe Janjevës, si dhe Slovis, hapjen e qendrave për aftësim profesional të rinjve dhe zbulimin e talenteve të reja në fushat të ndryshme dhe përkrajën e tyre në kulturë,
modernizimin e infrastrukturës teknike të shtëpisë kulturës, pastaj përfundimin e projektit të bibliotekës dhe arhives, një donacion nga Bashkia Evropiane prej 800.000 eurove, mbrojtjen e monumenteve të trashëgimisë kulturore, mbështetjen dhe avancimin e temë të trupes artistike dhe amatore në Lipjan, hapjen e muzeut të qytetit Lipjanit, në sport kemi ndërtimin e stadiumit të qytetit, ndërtimin e hallave sportive në të gjitha lokalitetet e mëdha ku mund të zhvillohen degët e sportit, ndërtimin e terreneve sportive të futbollit në qendrat e mëdha të Lipjanit, poligon për ecje, poligon për qitje, do të krijojmë raporte të mira të biznesit dhe bashkëpunim reciprok mes biznesit dhe sportit. Në ekonomi është përqendrimi kryesor, promovimin e komunës si komunë për zhvillim ekonomik, formimin e inkubatorëve të biznesit në bashkëpunim me Universitetin e Biznesit dhe Teknologjisë, përmbushjen e zonës së re industriale 148 hektarëshe, e cila ka filluar me ndërtimin e fabrikës e përpunimit të mermerit, pastaj krijimin e lehtësirave administrative teknike, uljen e taksave administrative, gjithashtu mbështetjen e komunimeve familjare dhe të ullet niveli i ekonomisë informale. Në infrastrukturë kemi krijimin e infrastrukturës së transportit multimodal, ajror, hekurudhor dhe rrugor që ka Lipjani, ndërtimin e terminalit të ri hekurudhor në rrugë Baps, pastaj rregullimin e hapësirave të lira dhe parsheve në zonat urbane të qytetit, trajtimin e ujrave të zeza përmes një kolektore në Lipjan, hulumtimin e zonave për shfrytëzimin e burimeve të energjisë alternative, biznesit gjelbër si quhet, pastaj te turizmi, shfrytëzimin e shpellës gadimes, qytetin e Janjevës, shtëpinë Gjeqovit dhe parkun Blinoja, krijimin e qendrës informative turistike në sheshin Adem Jashari, zhvillimin e turizmit malor. Te shëndetësia kemi ndërtimin e ambulantave të reja, krijimin në të gjitha AMF-t të shërbimit të stomatologjisë, te mirëqenia sociale për kujdesje për veteranët e luftës, për familjet e dëshmorëve, ndërtimin e banesave kolektive për të pastrehet, te bujqësia kemi përqendrimin shumë të madh, organizimin e panajirave, vazhdimin e organizimit të panajirave bujqësore në komunën e Lipjanit, ngritjen e infoqendrës bujqësore në komunën e Lipjanit, ngritjen e kapacitetit të prodhimit blegtoral, pastaj bimt industriale që kanë filluar të kultivohen në bashkëpunim me fabrikën e vajit që është ndërtuar në Lipjan dhe për kujdesja për mjedisën, ndërtimi i kontejnerëve nëntoksor në zonën urbane të qytetit si ka filluar Perizaj të ndërtohet, pastaj eliminimin e të gjitha deponive të egra në territorin e komunës së Lipjanit, ndërtimi i fabrikës për grumullimin dhe riciklimin e mbeturinave të ambisarisë dhe mbeturinave të ngurta, krijimin e hapësirave të reja të gjelbërta, rregullimin e shtretrave të lumenive të Lipjanit dhe gjithsesi ky program i përgjithshëm që është për qytetarët e Lipjanit i botum dhe i shpërndam në Lipjan, është një program që është i botum dhe është program jo me letra siç paraqiten kandidatë e nderuar. Keni 10 sekonda të fundit, mbarove. Kaç kisha? Mirë, faleminderit. Shikues të nderuar, dëgjuam 3 paraqitjet programore të 3 kandidatëve për kryetar të komunës së Lipjanit, ndërkaq tash është bloku i dytë i debatit ku do të kemi mundësi nga panelistët të shtrohen pyetje për kandidatët. Zotri Rexhepi, pyetjet e juaja? Në vend të përshëndetjes, unë fillimisht u kisha dëshiruar që të 3 kandidatëve dhe kandidatëve të tjerë të komunës së Lipjanit sukses në këtë garë. Për 100% sonte Lipjanas, do të jem konkret në një pyetje shumë konkrete, në një shqetësim bazik që e kanë shtruar përmes një ulëmtimi të ditëve të fundit qytetarët e Lipjanit, e kjo është çështja e papunësisë. Do të kisha filluar prej zotit Buja, çfarë është programi juaj në 4 vjetet e ardhshme për të shtuar numrin e vendeve të reja të punës, sidomos të rinjve? Po, në shtjellova programin e zhvillimit ekonomik, i cili ngarthan në vete edhe turizmin, edhe bujqësinë, sepse normalisht që nuk mund të zhvillohet një komunë pa bujqësinë, e cila është komunë agrare, dhe normalisht zonat ekonomike që janë shpallura janë me planin zhvillimor hapësinor të aprovuar Kuvendi Komunal, janë 4 zona ekonomike, është zona e re e Kërçevës, ku janë 148 hektarë, është bërë studim i fezibilitetit, është aprovuar nga qeveria e Kosovës, ka filluar të ndërtohet fabrika
e parë që absorbon 300 punëtor, pastaj është zona tjetër ekonomike e cila është e aprovume po ashtu nga qeveria, është zona të aeroporti, është zona tjetër ekonomike të QMI-a e cila ka absorbu një pjesë të punëtorëve në Lipjan, siç është Pofiksi, është fabrika e vajit, është fabrika e përpunimit drurit, janë disa apo shtypshkronja e cila ekziston në Lipjan dhe të plotësohet kjo zonë ekonomike. Pastaj është zona e veçantë, zona e agrobiznesit, e cila ka edhe aeroportin bujqësor planifikuar në mënyrë që të shfrytëzohet për bujqësi. Pjesa tjetër e zhvillimit ekonomik do të jetë gjithsesi çështja e zhvillimit bujqësor, që i potencova pikat kryesore, janë pikat e grumbullimit qumshtit. Ne kemi 5 fabrika në komunën e Lipjanit për punimin e qumshtit, ndërsa na duhen shumë më shumë pika grumbulluese të qumshtit. Kemi blegdori mjaft zhvilluar, do të avancojmë tutje, pastaj edhe bimt industriale që kanë filluar të kontraktohen me fabrikën e vajit, sidomos Lule Dielli, e cili kultivohet mjaft shumë në Lipjan. Ju jeni tash e 4 vjet në krye të komunës së Lipjanit. Pse biznesmenët e jashtëm, por ata të brendshëm duhet vinë pikërisht në Lipjan? Çfarë u ofroni? Cilat janë potencialet e Lipjanit? Infrastruktura ligjore është e krijuar, infrastruktura rregullative nga Kuvendi Komunal është krijuar, është plani zhvillimor hapësinor, po ashtu janë zonat ekonomike dhe i ofrohet toka falas investitorëve, pastaj janë lehtësirat administrative, është plani strategjia zhvillimore ekonomike e komunës e aprovuar, e cila ngërten vetë. Zoti Buja mbaroi koha juaj, patet mundësitë. Zoti Demiri, ju shkarazi përmendët 3 grupimet të cilat sipas planit juaj programor mund të investojnë në komunën e Lipjanit, pra investitorët e mëdhenj, si thatë janë 12 apo, investitorët e Mërgatës dhe ata potencialet e brendshme. Na i shkoqisni pak në mënyrë pak më pragmatike dhe thatë se 4500 punëtor do të punësoni për 4 vite. Vetëm 2 minuta kohë keni zoti Demiri, ashtu siç i patë edhe zoti Buja. Investitorët e mëdhenj, këtë tashmë që janë kontaktuar. Kush janë ata? Janë emrat përveçëm investitorët? Po janë edhe emrat përveçëm, natyrisht, po Na i tregoni. Unë do të them kështu. Atë çka e premtoj unë këtu, unë e realizoj. Dhe çka e kam premtuar deri sot para qytetarëve, nga të gjitha pozicionet e mia që kam qenë, edhe si kryetar, edhe veprimtari të tjera, i kam realizuar. Nuk po flas prolla e lodra. Unë e kam kështu. Një përkraje të fuqishëm prej... Thoni se do të punësoni 4500 vetë. Po. I keni ndonë në sektorët, cilat kush ku, cilat sektor ku, 300-500 ku, dhe sa do të kushton një vend i punës? Një vend i punës do të kushton minimumi 500 euro si punëtor. Kam një garancion të fuqishëm që është bërë përmes Begjet Pacullit me bizneset e jashtëm, i cili ata do të vinë. Dhe ata do të vendosin se cilat janë... Do të jenë prodhues? Prodhues, të gjithë prodhues. Do të kontaktohet me zotin Dojimo, që kam pasur në mandatin e parë, që ai ka pasur të bëj 4 fabrika, si që janë fabrika e përpunimit të lëkurës, fabrika e përpunimit të mobiljeve, fabrika e këpucëve dhe fabrika e përpunimit të gjitha elementeve që lidhen me lëkurë dhe me drum. Do të thotë këto janë elemente të cilat na japin garancionin se këto fabrika në kontinuitet, se cila nga to do të ketë nga 300 punëtor, duke marrë edhe shpërndarjen e tyre në për teren. Edhe paga e tyre do të jetë paga maksimale e punëtorëve në Kosovë. Toka do të jetë me koncesione komunës? Koha juaj mbaroi. Zoti Konjufca, strategjia juaj për punësim? Po, të gjova pralla e Kysul Kuqës. Pralla e Kysul Kuqës tregohet te para shkollor, eventualisht kjo spar, mas ka se spar pralla e Kysul Kuqës nuk ka kuptim. Kështu që të gjithë ato që u thanë këtu, është e vërtetë se komuna Lipjani ka 401 km2. Me qartë cili është programi juaj? Po, ka tokë sa dusht, po ka tokë papunuar. Ka tokë papunuar, që ato zonat që përmenen nga kryetari ato janë papunura. Ne që ato tokat që janë papunura, që ta i kanë dhonë shumë
individëve për mi punuar, për mi investuar, s'ka investu kur gjë, ne do t'i marrim dhe të shërbejmë toka, do t'i shndrojmë në toka punuese edhe do t'i japim farmerëve që janë të interesuar me punu tokën. E të tillë ka shumë në komunën e Lipjanit. Unë thash te prezantimi, kryesisht do thotë investimet do të jenë bujqësi, po fillimisht do t'i kthejmë investitorët të cilët janë të larguar nga komuna e Lipjanit. Pse pikërisht në bujqësi, kujtoni se vendet e lirë do të kanë kosto më të lirë në bujqësi? Po sigurisht se toka është, baza është, themeli është, nuk kem nevojë me bë kur infrastrukturë, përpos nëse ndajmë sera. Kurse toka është në komunën e Lipjanit, është toka, është kualiteti shumë i lartë. Ka bujq shkëlqyer shumë komuna e Lipjanit, ka prodhime të shkëlqyera, do thotë ka pas rendimente në kultura bujqësore, po mënoj sidomos në këto kulturat industriale, rekord ka qenë edhe më herët komuna e Lipjanit. Po tani është shkatërruar çdo gjë, dhe nuk ka kur fare politikë në këtë aspekt. Do thotë ne fillimisht kthejmë investitorët, do thotë që të vinë të investojnë në kapacitet prodhuese të ndryshme, do thotë, në sfera të ndryshme. Po, ka probleme pronësore me këta toka, apo janë toke askujt kjo? Po, pronësore kemë, thash, këta e kanë dhonë token, e kanë dhonë përmi 37 hektar atjeta e oqëmyja që e thojnë, edhe disa ndërtime në bë që përmeni kryetarit, do po fiksa, do po shumica e ndjerrini, këni pa dhe ju vetë kaloni atë anë i pari. Pastaj është e degraduar, se për këtë ambient aty është degradim, aty s'kalohet tani as me kere. Do thot aty është dhonë prona, njerëz i kanë shujt bizniset me 3 muajve, edhe pastaj prona që është dhonë në koncesion është shit prej aty në pronarëve. Kjo është veç të na ndodh kështu. Kjo nuk do ndodh me neve, do të rregullojmë ato. Ose do t'javë japim bujqve, ose nëse ata që kanë marrë me punun e të punun, nëse jo atëherë do të mirën pronat prej tyre. Zotë Konjuvsa, mbaroj koha juaj. Mbaroj koha juaj. Replikat do të jenë më vonë, tash është faza kur ne shtojmë pyetjen. Zotë Krasniqi, pyetjet e juaja? Pikërisht po, së pari përshëndet kandidatët për kryetar komune. Organizata jonë jo qeveritare gjatë 4 vjeçare të ardhshme do ta monitoroj punën e ekzekutivit të komunës së Lipjanit. Pyetja ime është për 3 kandidatët e ftuar, në qoftë se do të fitoni mandatin për 4 vjeçarin e ardhshëm, sa do të jeni transparent dhe llogaritënës ndaj premtimeve tuaja për 4 vjeçarin e ardhshëm, ndaj qytetarëve dhe shoqërisë civile. Fillojmë pe zotit Demirit. Po, për të gjithë. Transparenca është një prej elementeve bazike të demokracisë. Dhe aty ku nuk ka transparencë, aty ka korrupsion, aty ka keq përdorim dhe aty ka keq menaxhim. Unë garantoj qytetarët se transparenca, çdo vendim që do të mirret në vendin e komunës, çdo vendim që do të mirret nga kryetari i komunës, çdo vendim që do të mirret nga drejtorët e departamenteve, do të bëhet publike përmes zyrës për informim e cila do të duhet të funksionojë në kodër të mbikëqyrjes së drejt për drejt të kryetarit. Dhe kjo transparencë besoj që te qytetarët do të ndikoj aq bukur sa do të funksionojë raporti kryetar-qytetar, sepse unë mendoj të i përgjigjemi qytetarëve e jo qytetarët të jenë rob net. Do njëni për juve, kemi qëka të shtane në këtë rast? Në pyetjen e zotë Krasniqi? Po e dra zotë Shmënduja? Rreth janë 2 çështje. Transparenca dhe llogaridhënia janë çështje të ndryshme. Transparenca në komunën e Lipjanit ka qenë 100%. Këto e dinë edhe shoqatat e qeveritare dhe gazetarë. Asnjë mbledhje e bordit drejtorëve që mohet çdo mëngjes në orën 8:10 nuk është e mbyllur, është e hapur, është për shoqata jo qeveritare, për organizata të huaja dhe për qytetarë që janë të interesuar për me marrë pjesën e mbledhjes të bordit. Çdo kërkesë nga shoqatat për çështjen dokumente zyrtare po ashtu është aprovuar dhe mund të kenë çështje gazetarë madje edhe në kompjuterin e kryetarit kur të dëshirojnë dhe sa herë dëshirojnë. Dhe sa herë kanë dëshiruar gazetarët e komunës së Lipjanit me intervistu, me njoftu me problemet, asnjëherë nuk janë kthyer mbrapsht. Ktu janë edhe gazetarët e Lipjanit, janë edhe shoqatë. Ndërsa llogaridhënia është diçka tjetër. Llogaridhënia kryetari i komunës i jep elektoratit vet. Dhe gjithmonë në zgjedhje do të është llogaridhënia. Llogaridhënia i jep një herë në 6 muaj dhe një herë është një vjet, janë raportet e kryetarit që jep kuvendit komunal. Po ashtu janë raportet 3 mujore, raportet financiare që jipen kuvendit komunal. Gjitha këto janë zbatuar nga kryetari i komunës dhe në raportet 6 mujore dhe 1 vjeçare nuk ka pas asnjë reagim, madje 3 orë ju kam thonë pyetni edhe fjalë të rrugëve kuvendarëve, e lemo pyetje për raportin, mirë po fati keq, ndoshta për Lipjanin ka pas parti politike, po nuk ka pas opozitë.
Kjo është e keqja e Lipjanit, sepse buxheti komunal është aprovuar gjithmonë me vota absolute, gjithmonë raporti i kryetarit ka qenë pa pyetje, jo më bo pyetje pse në ditën e hanë ka kallabllak në Lipjan. Zotë Buja, koha ju i kaloi. Zotë Konjusa? Kur më kohën fëmijë, kallëzishin pralla, thëshin pralla ngolesh e miran për nesh. Këte që thotë kryetari nuk qëndron, sepse komuna Lipjanit nuk ka fare transparencë. Ajo që dash me ndodhë për 6 vite ndodhë tani gjatë fushatës, kryetari ka bërë një retrovizor atje 3x3 edhe i prezenton ata biznesmenët e vetë, kurse e s'ka ndodhë gjatë mandatit ti. Me neve ajo do ndodhë për ditës parë, dhe thotë. Çdo gjatë do t'jetë transparente, publike, dhe thotë në bërë ose në hyrjet komunës. Jo tani në fund, për qëllime të fushatës, dhe thotë. Ajo s'di sa ka kushtuar retrovizor. Flitën të cifrën, s'marrë vesh në ato cifra, po ajo është një shajt dhe thotë që në komunë Lipjanit deri tani s'u shpënu kur gjë, janë bërë shkelje të vazhdueshme, të ligjeve, të rregulloreve, vetë që i kanë bë, vetë i kanë shkel, dhe do thotë në bazë auditorit, në bazë raportit auditorit vitit 2012. Unë kam dëgjuar fjalë që vallai drejtorat e shoqërisë nuk janë të i marrë xhumi. Edhe se kom ditë pse, po tani kur kom lexuar raportin e kom kuptuar pse ata si kanë marrë xhumi. Po ajo që ndodh tani gjatë fushatës, ajo është, do thotë, nonsens. Ajo nuk ka kërkon kësi shembull në botë, as feudalizëm s'ka pas, as burgjezi, as socializëm, as kësi rani kështu me udhëheq komunën edhe me ngulfat komunën, jetën e qytetarëve të Lipjanit, vetëm edhe ajri ka met pa ja ndalue edhe me falimentu, do thotë, komuna Lipjanit. Do thotë, kjo është një rast që nuk ka shembull kërkon. 12 rekomandimi ka pas në raportin e auditimit vitit 12, vetëm 4 do thotë është mundu mu përgjigj, të tjera s'është përgjigj kurrë, edhe kryetari tani lavdërohet do thotë për transparencë dhe për punë. Po ai nuk qëndron hiç fare, nuk është e vërtetë, do thotë atë që e proklamon kryetari në këtë moment. Mirë, zotë Konjusëm. Faleminderit. Zotë Krasiç, që keni pyetjen e dytë. Kemë edhe pyetjen e dytë gjatë punës tonë monitoruese katë vjeçarit që shkoi. Kuvendi komunës Lipjan ka bërë disa shkelje ligjore, duke filluar tentime për shëndrimin e aseteve komunale në asete private me rastin e njohur të laptopëve. Pyetja ime është për 3 kandidatët e nderuar. Si do të veproni ju në qoftë se do të zgjidhni kryetar, si do të veproni ju nëse paraqitet raste të tilla shkeljeve ligjore? Fillojmë për zotit Konjuse. S'ka kuptim, me të vërtetë s'ka kuptim. Thash, sa për këtë aseteve që ka ndodhur komunë Lipjanit, ajo është me pas ndodhur jo në Afrikë, mos tani në Afrikës, në Afrikë ka vende zhvilluara, ka vende demokratike, po ka edhe vende që janë diktatura, janë do thotë anarkike. Po sa për këtë aseteve do të dihet, vetëm të ajo salla që është bërë, që renovu, do thotë që ka ndodhur me ato asete, kërkon kur far shënimi, kur far dhane, do thotë hiç nuk bëhet. Ku kanë shku ato karrika, ku kanë shku, do thotë kur far evidencë nuk mand. Kjo është, do thotë si me kon fillim na me filluar me ndërtuar shtetin tonë edhe komunën tonë fillim pa pas asnjë përvojë kur përpara dhe pa asnjë përvojë shtetet e tjera, edhe veç me fillu ashtu që ne ka marrë mend. Do thotë kjo është e patolerueshme, kjo s'guxon me ndodh. Kjo s'guxon me ndodh, me vetë vendosin këtu se ne nuk guxojnë me ndodh. Jo, s'guxojnë me të vërtetë me ndodh. Sepse atëherë ne nuk kemi çka rrim aty, asnjë orë, asnjë minutë s'kemi çka rrim. Do thotë, thash në bazë raportit autorit, aty ka gjetje ipen pare kështu. Kesh, 10 aty, 50 aty, 100 aty, kërkun zman evidenca. Është pyetje, çfarë është buxheti, vjelja e buxhetit, është pyetje e tatimeve, do thotë. Është pyetje vjelja e qiras të pronës komunës. Kërku zmat evidenca në Excel atje një farin të bëhet, po dhe Exceli është i mirë me dasht, me pas një farë kujdesë, në Excel më në majtë, po s'ka kur fare një heqa kupton. Edhe aty 25% më rrinë më vjele dhe të qiraja komunës, nuk dihet çfarë politika ka. Dikush i ka 2 euro, bjetën 4 euro, dikush 4, dikush 6, dikush 10, dikush hiç. Edhe në fund auditori konstaton një biznes që ka pas me qira pronën e komunës, do thotë nuk ka qenë hiç firme e regjistruar, do thotë, i ka bërsh komunës 11.000 diçka euro, do thotë. Këto sene ka ndodhur në komunën Lipjanit, kjo për fat keq ka ndodhur me neve këto sene, nuk guxojnë me ndodh. Me neve dhe të tjerë nëse vinë. Pranë nëse vjen edhe Shukri Buja në Tarmen, këto janë pa tolerueshme sot në shekullin 21. Pa tolerueshme se do thotë po themi demokracinë, transparencë, botën e kem këto, do thotë është e tepërt kjo. Mirë, mbaroj po juaj. Zotë Konjuse. Zotë Debiri, keni vullnet të përgjigjni pyetjes? Pyetja ka kështu. Në qoftë se do të ketë shkelje nga ana e legislativit, shkelje ligjore, kuptohet, konflikti i interesit, ju si kryetar komunës, si do të veproni? Është fjala ndaj kuvendit, nëse kuvendi merr një vendim, nëse
Ajo do të ndëshkruhet. Duhet të ndëshkruhet. Prandaj duhet fillohet në motjen e performancës të secili punëtor në komunë. Dhe pa një performancë nuk mund të ecet përpara. Dhe kjo performancë nuk ka ekzistuar gjatë këtyre 10 viteve të fundit. Pse s'ka ekzistuar? Sepse janë marrë njerëzit kryesisht të cilët janë drejtorët, partijak të ngusht, njerëz të cilët kanë shërbyer në parti dhe ku ta di edhe a e kanë meritën për të udhëhequr disa dikastera të. Dhe pastaj llogaridhonja e tyre ka munguar. Si duket këtu ka një gërshetim, ka keqpërdorim mes jo funksionim mes të drejtorëve komunal edhe kryetarit komunës. Dhe kjo e bën atë që nuk mund të ipet llogaridhonja e mjaftueshme dhe qytetarët atë po e vrejnë. Dhe shembull konkret, ne në Arsim, sot 67, 70 punëtor arsimor janë në pritje të pagave të vitit kaluar, dhe me thonë 1 vit, 2 vite, 3 vite njerëzit nuk kanë marrë. Po si guxon kjo të ndodhë sot pas në shekullin 21. Punëtori e kryen punën duhet në fund muajit të ipet paga. Dhe pse ndodh kjo? Ndodh, unë s'po e them që krejt mbështetet në keqpërdorim, po e them ndoshta edhe mos dijen, ndoshta mos realizim. Dhe këto janë elemente të cilat të japin me kuptuar se kjo çështje është në komunën e Lipjanit. Jemi në sekondat e fundit. Don urgjencë ndryshim të qeverisjes. Mirë, falenderit. Zoti Buja, keni ju çka përgjigjen në pyetjen e kolegut Faktikisht kandidat nuk e njohin ligjet edhe po i pranoj këtu. E përcakton ligje për qeverisjen lokale çështjen e kontrollit legjislativ nga ekzekutivi. Ekzekutivi apo kryetari i komunës e ka drejtën e vetme që një vendim që duket jashtëligjor me rikthy në legjislativ për rishqyrtim dhe çështjet e rregullativave certifikohen është me ligj nga Ministria e Pushtetit Lokal ose nuk certifikohen i rikthehen kuvend. Do kjo është e vetmja mundësi do për me kontrollu kuvendin, por ndryshe janë ekzekutive dhe legjislative janë pushtete të ndara në komunë. Ndërsa pjesa tjetër rreth auditimit që po flitet këtu, vlerësimi auditorit të jashtëm, po e shfrytëzoj 2 minutë. Vlerësimi auditorit të jashtëm ka qenë niveli më i lartë që ka ndodhur ndonjëherë në ndonjë komunë, është vlerësimi i pa kualifikuar, që sigurisht kur ndë kandidatët të tërë si janë kualifikuar, sepse nuk e njohin terminologjinë ekonomike. Pastaj është e vetmja komunë që ka bërë regjistrimin e aseteve komunale, nuk e kanë komuna tjera, dhe kontrollohen asetet komunale në vazhdimsi. Po ashtu është çështja e aseteve komunale që menaxhohen në bazë të rregulorëve. Janë aprovuar kuvend rregullor dhe metri katror i hapësirës së shfrytzuar nga qytetarët është 4 euro metri katror. Do të thotë e përcaktuar nga kuvendet dhe kryetari vetëm i zbaton ato rregullativa. Dhe realisht rikthimi i këtyre akteve, po lidhen atje, është çështje të cilën nuk e vulos kryetari, po me një akt veçantë e çon në kuvend si ka ndodhur në Lipjan, e kam rikthy 2 vendimet kuvendit derisa janë certifikuar nga Ministria e Pushtetit Lokal. Faleminderit. Mirë zoti Buja, tash për shfrytëzoj drejtën time unë të shtroj pyetje, kam 2 pyetje. I drejtohem zotit Buja për arsye se ka qenë kryetar në 2 mandate, ndërkaq pyetja është për të gjithë. Pyetja e parë ka të bëjë pikërisht me çështjen se Lipjani është një ndër komunat qendrore të Kosovës, me pasuri shumë të madhe të tokës bujqësore, por e cila në këtë 10 vjeç është përfolur në shumë mënyra se është keq përdorur dhe pjesë të mëdha të kësaj pasurie përveç procesit të privatizimit ka ndru pronarët edhe në formë të jo lidhshme. Zoti Buja, për këto 4-5 vite, a jeni interesuar të shikoni më qartë çka ka të bëjë me këtë? Edhe a janë gjitha bizneset e vendosura për gjatë posaçërisht magjistrales me Prishtinën në formë të lidhshme? Ndërkaq për ju të tjerët, çfarë do të bëni që përfundimisht pasurinë e Lipjanit ta regjistroni ashtu çfarë është, dhe aty ku ka shkelje eventuale, çka paramendoni të bëni, të ngritni procesi për të rikthyer ato kodet pronës nëse ka keqpërdorime apo të përmbyllni një proces nëse është i rregullt, edhe në aspektin legal publik.
Faleminderit, fillimisht ta sqaroj zotin Rabit se komuna Lipjani nuk i ka 401 km2, po i ka 363.3 km2 dhe i ka gjatë 3 fshatra që të ketë informacion s'paku. Dërsa për që keni 422 km2. Jo, 422 km i ka pas para se më bë ndryshimet proceset e decentralizimit. Tani ka 363.3 km2. Mirë, edhe ashtu ka shumë është ndër komunat e mëdha. Dhe ka gjatë 3 fshatra nga 71 sa i ka pas komuna Lipjani. Ndërsa rreth menaxhimit pronave, është ligji për menaxhimin e pronave komunale, i cili rregullon çështjen e dhënies së tokës me koncesion apo dhënien e tokës për shfrytëzim. Është ligji i cili përcakton 1 deri në 10 vjet se si hipet, nga 10 deri në 40 vjet në partneritet publiko-privat plus 10 dhe për 99 vjet. Realisht edhe më herët këto prona janë dhënë dhe janë dhënë më shumë prona, janë dhënë 22 hektar nga ish pushteti apo nga ish pushteti dikur që para prak, janë dhënë 22 hektar dhe kanë bëu mirë që kanë dhënë ato prona sepse kështu vetëm kështu mund zhvillohet biznesi dhe operatorët ekonomik, t'i favorizojmë dhe t'i japim mundësi për vendet të punës dhe janë dhënë bazë ligjit për dhënien me koncesion që atëherë ishte në fuqi për 99 vjet. Janë dhënë bazë procedurave që rregullon ligji për koncesionet, fillimisht qiten ku vend shpallet zona ekonomike, pastaj nga zona ekonomike shpallet përmes zyres prokurimit, është një komision i përbashkët i ekzekutive dhe i kuvendit i cili vlerëson ofertat dhe pastaj rikthehet në kuvend dhe vlerësohen ato oferta se cila është më e mirë. Pyetja ime zotë Buja ishte më tepër e fokusuar rreth pronarëve jo legjitim të pronave, edhe ndrimeve të destinimeve në forma jo ligjore. Nuk ka ndrime jo ligjore. Ju lutem, ligji për koncesionimet i jep shumë qartë edhe çështjen e apo ndrimit të pronar. Ipet për 99 vjet pronë. Mirë, zotë Buja, ku ajo i kaloi? Po. Zotë Demiri? Edhe ju keni qenë kryetar dhe mund t'jeni ndjeni për çka unë po pyes. Unë këtë e kam thënë, po e përsëris. Ka me u rishqyrtu të gjitha pronat që janë dhënë këtë formë dhe nga destinimi i parë që ka kaluar të destinimi i dytë nuk ka kurfar vendimi në kuvendin e komunë. As letër s'ka të shkruar. E leje më në të tretin që dalin, mund të dalin, po e them ma bot individ të cilët kanë vendosur për këtë. Unë do të rishikoj dhe në qoftë se ka parrekullsi, ka mu vendosur në bazë të ligjit dhe auditorit general dhe rekomandimeve të tij. Përveç procesit të koncesionit, a konsideroni se ka pasur forma tjera të keqpërdorimit të pronës së komunës së Lipjanit? Nëpërmjet shitjeve jo të lidhshme, edhe jashtë procesit privatizimit. Me përfolje, unë në këtë pozicion, me përfolje s'mund të flasë. Përfolje ka të shumëta, mund do të shikoj dokumentacionet. Mirë, konsideroni që keni konsumu kohën e juaj? Po. Po. Zoti Konjurse? Thash, Basria tha unë jo, po ne do t'i qelim letra, do thotë. Qa di që dim për shtet, do t'i qelim gjitha letra që të vërteta, që në palue, që ofse si shkanë shkatëru këta, që shkanë shkatëru ato institucione tjera, atje në nivel qendror. Është rasti konkret, jeni të informuar edhe ju, sigurisht, zdeshta me konkretizu më herët, do thotë, është fjala për firmin punëtore dhe Bë Engineering, do thotë, që kanë marrë nga komuna 3 hektarë të dhëtare, dikun afër 4 hektarëve, do thotë. Edhe mas 3 muajve ata kanë falimentuar dhe nuk ekzistojnë. Kurse është një pronari, do thotë, rezonanca, që thotë e ka blepi atyre, e ka ble una, që e ka ble, sa e ka ble, nuk e di. Thuhet që e ka blepi këtyne 2 pronarëve, ata pronarë nuk ekzistojnë, ato firma nuk ekzistojnë. Kjo është rast që do thotë janë bëhullumtime dhe dijen saktësisht. Komuna mënu me dhonë, prokurimi komunës mënu me dhonë përgjegje, po s'ka më rri asnjëherë me dhonë përgjegjen e duhur. Çka ka ndodhur, thotë, çato prona që janë dhonë, ato gjitha kanë qenë shkollës bujqësore, që ka ekzistuar më herët, shkollës bujqësore, ato janë dhonë koncesion. Kurse tani shkolla bujqësore, që është një shkollë model u mënu me qenë, ku norvegjezët kanë investu 3 milion euro, edhe kanë menu me bë aty, me të vërtet një qendër, ku pastaj edhe bizniset, po më në i farmerët do të bashkëpunojnë edhe do të kenë, do thot, prodhime dhe gjitha. Çka ndodh tash? Shkolla bujqësore do të me shku me punu token e
atje në Smallushi është një pronë dikur afër 30 hektar, do të më shku Smallush me punu tokën e komunës. A tokën e vetë që kanë pas, ajo është do thotë tjetër suj është dhonë kanë këtyne pronarëve. Edhe aty e keni po fiks duket e ka bë, ka punon duket. Të tjerë janë këtë dali shërbyse, disa andes janë kërkon herë, do thotë sa vite bën. Sa vite bën ato prona do të marrim një herë. Me njëherë do të marrë dhe më dhon aty që donin punu. Thash, na kanë me livrue. Ato prona si të vim kanë me livrua dhe kanë me mjell misër, kanë me mjell grone, kanë me mjell lakna e speca. Qose veç zjen investitor me bë, do thotë prodhime të tjera, do thotë veprimtari tjera prodhuese. Koha ju e mbaroj. Ndërkaq pyetja ime e dytë ka të bëjë gjithashtu me një arterie që unë e konsideroj tepër vitale për Lipjanin dhe që them të drejtën që detyrisht asnjëri nuk e përmendet. Nëse prej Ferizajt sot nisemi dhe shkojmë në aeroportin e Prishtinës, ne pjesën më të madhe të rrugës do ta kalojmë sigur rrugë Arash. Çka mendoni si mund ta bëni një rrugë moderne që të lidhë Lipjanin me aeroportin nëpërmjet rrugësit të ri? Duke llogaritur se ajo rrugë do të shfrytëzohej jo vetëm për Lipjanin, por edhe për komunat e fqinje të Lipjanit, për arsye se unë siç e kam në informacion, Lipjani është komuna e cila ka më së shumti fqinj, komuna fqinje. Po përveç kësaj, nëpërmjet Lipjanit bashkohet në mënyrë territoriale edhe pjesa e Ferizajt dhe Moravës, pse jo edhe e qyteteve shqiptare në Maqedoni, të cilat interesi i tyre lidh shumë me aeroportin. Çfarë keni parë në programin e juaj që kjo rrugë të modernizohet, aq më parë kur autostrada që është parapartë të kalon mes Ferizajt dhe Lipjanit na është anashkaluar për shkak të ndërrimit të trasesë. Unë mendoj që kjo është me interes vital për arsye se do ta shndronte Lipjanin në një qendër të pse jo të interkomunikimit edhe mes qyteteve të kësaj pjese. Po nisim për ju, zoti Kunjusa, për ta respektuar rendin. Me ardhen vetëvendosjes pushtet me siguri nuk do të na çojnë qytetarët, do thotë qeverisja e asfaltit. Ne do të bëjmë çmos që infrastruktura të jetë nivel edhe me standarde. Është e vërtetë për atë që thotë, jo është një rrugë degraduar. Janë edhe dy oponentë tjerë që kanë ata kanë edhe fotografi, kanë bërë ekspozitën për debate, po ajo është realitet sepse këta kanë bërë një kanalizim shumë afër rrugës edhe lagështia, shira do thotë edhe degraduar rruga. Edhe kështu do thotë është një rrugë që është pa bazë, më njëherë masë të shoqit një stres, po këta edhe tani po shtrojnë asfalte, po shtrojnë asfalte sa te pihi trash. Edhe ju çojnë njerëzit te shtëpia, po të vynë asfalt po. Te shtëpia ke, kupton? Edhe njerëz pimshelin dyrë se po tuten mos mjaftin asfaltin edhe na borr, edhe pastaj s'kan as pulat ku me kullot. Ne do thotë çfarë të bëjmë, do të bëjmë me standarde thotë. Edhe atë rrugë, ajo është rrugë që kalon për shumë vendbanime, do të pastaj edhe shumë prona ashta mo kërcënua, mo rreziku, por tek qyrimi që shkon puna autostradës, që do të kemi çastin autostradë. Edhe sigurisht që do të investojmë në atë rrugë edhe gjitha rrugët të tjera, edhe infrastrukturën tjetër që është e nevojshme për qytetarët e Lipjanit. Po deri me tani asnjëherë s'është bërë një analizë me rrethëll se çka në vite qytetarët e Lipjanit sa përket infrastrukturës. Vetëm është marrë vendim, as u pyet komuniteti, vetëm vendim për bëjmë këtë punë dhe e bëjmë. Edhe janë bërë disa, është e vërtet, po kualiteti është i dobët, sepse dihet mënyra e dhënies tenderëve që shkon, do thotë. Tenderomania dihet një kancer që e ka kaplu Kosovën. Ne vetëvendosja do t'ja kputim rrënjët, do thotë metastazës që e ka përfshi, do thotë Kosovën edhe këtë rast edhe Lipjanin, sepse metastaza pastaj është e rrezikshme dhe Lipjani pastaj nuk ekzistojnë nëse e ka plan metastaza. Zoti Demiri, zoti Kunjusa, mbaruat ju sapo ju kuptoj? Është shumë evidente se rruga për aeroport që kalon nga Lipjani për në aeroport do duhej të bëhet një rrugë me 4 korsi. Ju a keni parë në programin e juaj? Ne e kemi parapokte dhe se do të duhej për çfarë arsye? Arsyeja kryesore është se tash rruga R209 që lidh Ana-Moravën, Preshevën dhe Bujanovcin natyrisht, kalon pikërisht del në qendër të Lipjanit dhe prej aty kalon në aeroport. Kjo rrugë do të duhet të rruga tash të ndërtuar në R209 që lidh Gjilanin me Lipjanin, është një rrugë moderne e re për momentin dhe pjesa tjetër që nis nga kryqi që shkon për Shtimë, rrethi për Shtimë, Lipjan dhe aeroport, aty do të duhet të niset ndërtimi i rrugës me 4 korsi. Përndryshe jemi në një handicap. Sapo ju kuptoj për një trase kryesisht të reja, po? Po, të rej duhet, patjetër. Patjetër, ajo do të duhet të jetë, edhe pse është rrugë magjistrale, nuk i përket komunës.
Këtu është esenca që ajo nuk i përket rrugë magjistrale, R209 nish me Gjilonin, në Lipjan dhe në aeroport. Ajo është rrugë magjistrale që i përket çështjes së Ministrisë të Infrastrukturës. Mirë po, ne duhet t'i japim ndihmesat tona me shpronësimin e saj, si komunë që na takon. Ne jemi të gatshëm t'i kryjmë këto punë dhe do të marrim përgjegjësinë sepse është e domosdoshme një punë e tillë. Mirë, Zoti Demiri, mbaroj ashtu koha juaj. Zoti Buja? Pari, njoftimin se nuk është rrugë komunale dhe nuk mund të investohet nga komuna në rrugët regionale. Rrugët regionale i ndërton Ministria dhe menaxhohen nga Ministria e Infrastrukturës. Me gjatë roli komunës mund të jetë nxitjen e ministrisë. Nuk e ka të drejtën komuna me investu në rrugët regionale. Kjo është e përcaktuar me legj, me rregullor. Po ashtu ndërsa kyçen në aeroport qytetarët e Ferizajit, të Lipjanit do ta kemë përmes magjistrales e cila është kry puna e tenderimit, jemi në procesin e shpronësimit të pronave, është magjistrala Prishtinë-Shkup, ku rreth rrotullimit do të jetë afër aeroportit i puqjes së 2 autostradave, dilet nga rreth rrotullimi ku puqen 2 autostradat edhe për Tiranë dhe shkohet në aeroport. Është plani i rrugëve i aprovuar në Kuvendin Komunal të Lipjanit në 2008 dhe është për 20 vjet të ardhshme, nuk mund ndryshohet ai plan sipas tekave të kandidatëve, sepse ka rregullativ që përcakton se kur mund ndryshohet plani zhvillimor i rrugëve dhe gjithsesi rruga regionale është në projekt nga Ministria e Infrastrukturës, edhe ajo pjesë e rrugës e cila është shkatru dhe shumë vështirë e depërtueshme. Ne kemi kriju mundësi sidomos shtimes përmes rrugës Godonc-Krajisht Ribar të kenë qasje drejt për drejt në aeroport, që është në shtrim asfaltit dhe rrugët janë asfaltuar sipas standardeve, asnjë rrugë nuk është plasarit që po pretendohet këtu, janë zhvilluar sipas ligjit të prokurimit me konkurrencë dhe është arrit do thotë standard. Menaxhohen si duhet, ndërsa fotografitë që qesin kundër kandidatë në televizion të tjera janë të rrugës regionale që nuk menaxhohen nga komunë, menaxhohen nga Ministria e Infrastrukturës, e cila e ka shpallë deri, kanë përfituar firmat të cilat i mirëmbajnë rrugët regionale. Sa janë efikase nuk ka çështje e komunës, po është çështje e Ministrisë mirëmbajtja e këtyre rrugëve. Dhe po ashtu duhet të ketë qartë qytetarët Libanit, i ka 2 rreth rrotullime të dalës nga magjistrala te Konjuhi dhe te Babushi, i cili lidhet po ashtu me planifikimin tonë për terminalin në Rubovc. Mirë, faleminderit, mbaroj koha juaj. Ikrabet, mund të rikthejmë edhe një herë ciklin e pyetjeve të panelistëve, për arsye se sa diun zoti Xhelia ka bërë vetëm një pyetje, ki edhe një. Do të ndalem sërish në prioritetet që kanë shprehur qytetarët e Lipjanit, sidomos rreth disa çështjeve të ndjeshme, përkundër apo ndryshe nga komunat e tjera që kanë problematikë ujin e pishëm, sipas deklarimit të qytetarëve këto vetëm Magure dhe Janjeva kanë këtë shqetësim. Përndryshe, mua në këtë moment më intereson të shpalosni pak më tepër vizionin rreth mbrojtjes së ambientit, sidomos të lumit Sitnica, e cila fërshohet nga ujërat e zeza në komunën e Lipjanit. Zoti Konjovca, ju? Faleminderit, zoti Rexhepi, sipas Shukriu do thotë na do të ne fluturojnë para me shkunë për këto rrugë që janë regionale, do thotë. Asaj dhe populli nuk do të ne kalue. Shukria do thotë kuron pyetje ligje, thotë ligje, e kur si konvenon thotë bën ligjin rregullore. Ju lutem tieni replikën e keni më vonë, zoti Konjovca. Thotë pyetjen e keni më qartë. Është breng e gjithë komunave që janë rrafshën e Kosovës. Është breng edhe Ferizajt, edhe Lipjanit, edhe fushë Kosovës. Cili është vizioni juaj për ta mbrojtur këtë lum edhe për ta mbrojtur ambientin? Ai është lum i fekalive. Ai nuk është lum Sitnica. Do thotë tani kam dëgjuar Ferizaj për bën edhe një kanal atje direkt me i derë Sitnicë, do thotë fekalet. Kjo është për mua krim. Si ta zgjidhni problemin ju? Problemi është strategjia, është problem kombëtar, nuk është problem komunal. Është problem kombëtar, do thotë është problem veni. Sepse Sitnica nuk e përshkruan vetëm komunën Lipjanit, e përshkruan gjitha këto komuna të rrafshta, kupton. Ne do të përpiqemi me bë fabrikimin e urave të zeza. Ato janë projekte që kushtojnë shumë shtrejt. Ne ditën e parë do të përpiqemi donatorët e parë që na afrohen neve, ne jo që na afrohen, por ne do t'i gjejmë, gjithçysh do t'i gjejmë me fillu me fabrikuin e ndotur të urave të zeza. Ne kemi degraduar tokat e tëra, do thotë, kemi degraduar livallet e tëra, do thotë me kanalizimet që kemi bënë për fshatat tona, duke menuar që bëjmë punë të mirë, pe hiqmi. Zoti Konjovca, të bëjmë prerjen nga e kaluara, por vizioni juaj për të ardhmen. 4 vjetet e ardhshëm ju do të jeni
Sipas Po, ky është projekt edhe i kaluar. vizionit tuaj, nëse ju e merrni mandatin e qytetarëve të Lipjanit për ta udhëhequr komunën, çfarë do të bëni në mbrojtje të ambientit? Rreth Sitnicës se në për shtëpiat e tyre, po s'ka ndodhur. Kështu që s'ka më ndodhur as mandatin tjetër, as me mua as me Shukrinë. Ajo është një projekt shumë i madh. Do thotë për me ndaluar te kanalizimit, ku me çu kanalizimet që kemi bënë për pon Sitnicë. Do të hiqni dorën nga Jo, do të hiqim, më thash, ne do të gjejmë investitor edhe suninalim kanalizimin, do të më kthya petë që na pas të shtëpia në për ato shokët tona në për shtëpia. Ky është projekt i madh, ju lutem, nuk është projekt komunal. Qofse rrugë regionale farë para llogarie, sa do të kushtonte kjo? Si do të sigurojmë? Miliona euro kushton një kolektor. Ne do të përpiqemi minimum i bë 2 kolektor. Po mbaron koha juaj. Mbaroi koha juaj. Pjesën lindore të komunës Lipjana. Komuna Lipjana tani është të gjë. Keni mirë kuptim? Vizioni juaj për mbrojtjen e ambientit, lumen Sitnica. Ne kemi para po këtë çështje që në mandatin tonë të bëjmë pastrimin e lumit dhe pjesa e dytë që do duhet të jetë një projekt regional, mos më thon nivelit kombëtar, do duhet të merret me korrektor të cilat janë në fund të fundit korrektor edhe për plehna për gjujtje së tokës së punueshme. Kjo mund të bëhet edhe nga forca e brendshme e komunës, po mund të bëhet, do të ishte mirë të bëhet në aspektin regional Ferizaj, Lipjan, që të dy komunat të bashkëpunojnë. Ne kemi para po këtë çështje që të bëjmë një bashkëpunim përmes Ferizajit edhe Lipjanit të hymë në këtë projekt për një korrektor i cili do të jetë vetëm për stërpikjen e plenit në tokat e punueshme. Fillimisht do të bëjmë pastrimin e tij me forcat tona. Tjetra problematik ka në ruajtjen e ambientit sipas programit juaj. Çka do të trajtoni në komunën e Lipjanit? Cilat janë një çështje është fundamentale që do duhet të bëjmë të shpella e mërmert në gadime, e cila është po ashtu lumi është i ndotur dhe aty kemi bërë projektin konkret që një pjesë të lumit që bjen drejt për drejt për para shpellës, jo 500 metra, do të mbulohet. S'ma djallë një projektin. Po nëse ty të ka dollë ranë nga dimere, unë e knoqër që projekti kryhet. Jo, se s'po ka vaktës te. Po unë jam i knoqër nëse kryhet aja dhe nëse unë s'jam. Se është i imi. Do të kem mundësim për replik. Do të kemi qashtjen që aty do të mbulohet dhe pjesa tjetër do të rregullohet për çështjen e parkingjeve, me që kem të bëjmë një ambient shumë të bukur, por për momentin ai ka mbetur keq. Mirë, zotë Dineri, faleminderit koha juaj mbaroi. Zoti Buja, pyetja njëjtë. Edhe me qytetarët e Lipjanit e dinë se si ka qenë përgjatë e korrudhës dhe se si kanë gjelbrimit tash përgjatë e korrudhës. E dinë si ka qenë propa Romës, propa komunës dhe si kanë parkingje dhe porqet. E dinë si ka qenë te shkolla fillore Vëllezër Frosha e Gërmodha dhe tani është park, shumë i bukur. E dinë si ka qenë te shtëpia e kulturës apo qendra kulturore ta Hersenoni dhe tani është parking për kerë dhe gjelbrim. E dinë po ashtu qytetarët e Lipjanit angazhimin tonë për parkingje dhe porqe. Po unë po flas tani për prioritetet në 4 vjet të ardhshme, në kuadër të projektit infrastrukturës e potencova çështjen e rregullimit të pastrimit lumenjve, gjithsesi po unë nuk do të pastroj lumë në Krajisht siç ka kandidat që thonë, sepse s'ka lumë në Krajisht, apo siç po thot një kandidat në Magure lumin, janë 3 lume që derdhen në lumin Sitnica, dhe është lumi Sitnica. Është projekti i gatshëm, është 80.000 euro ka kushtu komunës që ka përfituar nga usajti. Në bashkëpunim me komunën kemi bërë projektin detaj, i cili kosta e projektit bashkë me Ferizajin dhe shtimen do të jetë mbi 10 milion euro. Ky projekt ka shku në Bruxelles për përkraje nga donatorët evropian dhe gjithsesi janë po ashtu të parapo me kontejner nëntoksor që ka fillu ky projekt në Ferizaj, do të vazhdohet në Lipjan, kontejner nëntoksor, pastaj është çështja e pastrimit lumenve Janjevka dhe Gadimka, është çështja e rregullimit të lumit në Gadime dhe sheshjet, i cili do të jetë sheshi gjelbër, jo shesh me gur, dhe gjithsesi do t'jen edhe fabrika e grumbullimit mbeturina të Amvisëris dhe grumbullimit mbeturina të ndërtimit në Kërqev e planifikume nga në zonën ekonomike, e cila do të pastroj qytetin e Lipjanit nga mbeturina. Vitin tjetër janë 50.000 euro para pome për grumbullimin e mbeturinave, të cilat shihen anë kënd komunës Lipjanit, dhe e treta është Komuna e Lipjanit nuk e ka pas menaxhem kompaninë e pastrimit, po nga janori kalon në kompetencat pastrimit. Dhe një njoftim për
për qytetarët, shpella e Mërmert ka kalu në kompetenca nga AKP-ja tani sot ka marrë njoftimin, ka kalu në menaxhim të Ministrisë dhe Komunës. Zoti Buja, mbaroi koha juaj, por bashkë me këtë mbaroi edhe pjesa e dytë e debatit dhe kalojnë tash në pjesën e tretë e debatit, ku do të jetë ndoshta pjesa pak më e nxehtë, do të keni mundësi të replikoni. Nga 1 minutë replikimi keni qoftë për shtylla programore, qoftë për ndonjë përgjigje që ka rrjedhur prej pyetjeve të kolegëve, domethënë të panelistëve. Po fillojmë për ju, zotë Demiri, që ta bëjmë një... Keni diçka për të replikuar në përgjigjet e kolegëve të juaj kundër kandidat? Dhe kam një çështje. Se kryetari gjërat mirë i shpreh në letër, por realisht nuk është në cilësi të menaxhimit të punëve. Ka munguar... Konkret, do të keni mundësi nga 2 replikime pasi që mungojnë 2 kundër kandidatë të tjerë, për shfrytëzojmë edhe kohën e tyre. Cilësia e asnjë pune nuk është në nivelin e duhur. Kur them se cilësia mungon, neve na sjell në një dhëmbëzor tjetër të dyshimeve korruptimit dhe futjen e komunës në borxhe. Dhe kjo është ajo tema që ne do duhet të mendojmë në prapa letrave tona se so atë që... A dini, a keni shifra? Shifra nuk kam, po e kam një të dhënë të saktë. Se për 17 projekteve që janë bërë kohëve të fundit. Mirë, mbarojmë 1 minutë që juaj për pyetjen e parë. Keni kundër replikim për arsye se ka të bëj... Jo. Zoti Kunufsa, do ta shfrytëzoni minutin e juaj? Po, gjithsesi. Kryetari ka bë parkingje, është vërtet i ka bë disa parkingje, po ato janë zbrasta tani. Sepse parkingjet i ka spras e ka bë qendrën e qytetit parking. Me ndërtimin e rrugës 4 Korziq, tash parkingjet janë në rrugë. Qëllimi dihet çfarë është, do thotë. Sigurisht në tarmen me vjellë të ardhura për aty në parkingjeve në rrugë, po aq shumë degradua ajo qendra e qytetit, aq shumë pengohen qytetarët në lëvizjet e tyre, në qarkullimin e tyre sa nuk e merr mendje. Do thotë neve vdim me kopju pe qytetin qytet. Farizaj është Farizaj. Tjetër pozit ka Farizaj. Tjetër kapaciteti ka Farizaj. Tjetër kapaciteti ka Prizreni. Mos të kopjojmë njëri tjetrin. Të kthyremi mundësitë tona çfarë i kemi edhe nevojat tona qytetarëve. Ju lutem, do thotë rruga që ka dhënë tani të funit që ja e ka dhonë për zdyt të nder para fushatës ja dëshoqment kryetari, është pyetje një çmim prej 628.911 euro, çmimi më i lartë se çmimi më i ulët. Për herë dyta, edhe pas shërtimit të OSHP-s, do thotë kryetari ka shpall prap rrugën tash të quajtur Shqipëria në emër shumë i madh, për me çu rrugën te atje në autostradë për atë rrugën për Prizren. Koha juaj. Mirë, zotë Buja, doni si kundër replikim apo si replik? Replik do më keni 1 minutë. Rruga 4 Korziq Spore do ta dinë kandidatët se fyti i kanalizimit në qytetin e Lipjanit ka qenë fi 300 dhe ka qenë para bllokimit. Ne kemi qenë detyruar me ndruat gëp. Ujësjellsi ka qenë kancerogjen dhe kemi qenë detyruar me ndruat gëp. Dhe duke parë se duhet me ndru edhe gypin e kanalizimit, edhe gypin e ujësjellsit, edhe infrastrukturën e rrymës e tjerë, ne kemi një projektin komplet duke ndru gypin, duke i vendosur 2 gypa fi 400 për kanalizimin që është zgjidhur për 50 vjet të ardhshëm, duke ndru rrjetin e ujësjellsit që është jo kancerogjen dhe me standarde evropiane, duke i vënë 16 gypa për gazin e nesërm, për nxemjen, për rrymën, për telefonin, për televizionet kablovike e tjerë, që të mos prishet rruga, dhe kemi vendosur rrugën 4 Korziq, e cila ende s'ka përfunduar rruga prej Suadollit deri te policia. Dhe ato parkingje që po do të janë shfrytzuar, atëherë konë 7 metra rruga, tash është 12 metra rruga dhe po pengoj ka nga automjetet dhe s'ka përfundu ande dhe s'mund të veprojmë pa përfundu. Mbaroj për koha për ju. Keni ka 1 minutë kundër replik, por unë mendoj që është mirë. Kujdes për shëndetin e qytetarëve të Lipjanit. Të jetë ndërlidhur me përgjigjet e njëri tjetrit. Po, do të thotë mirë që kujdes për shëndetin sepse ata gypat e azbestit janë kancerogjen. Po pse s'u kujdes atëherë për kulmat të ndërtesave të vjetra që janë me vite të tëra që gjithashtu janë kancerogjen, edhe pse s'u qet asnjë metër katror fasadim që sa vite po mendon gjithnjë ato ndërtesa me prish edhe me botë të gjitha të reja. Mirë, u pat lajmëruar edhe zoti Demiri, pastaj urdhëroni zoti Demiri. Çështja
e cila është për të analizuar. Më intereson se si prona e shkollës fillore është kthyer me gjithë mirësien që të kemi parë që në qytet. Cilës shkollë fillore apo? Fillore. Do të marë prona e shkollës fillore dhe është kthyer në park publik. Mirë shumë parku, veçanërisht për pleqe e fëmije, po prona e shkollës është pronë e shajt, nuk ka guxuar të bëhet. Pa ligj. Se neni i parë është një nga ligjet thelbësore që është dhënë për herë të parë në Republikën e Kosovës me një ndalohet çdo prekje e pronës shkollore. Zotë Buja, keni Po nuk e një procedura dhe unë vërtet po do të me sharu gjithmonë ligje. Pronat publike apo ndërtesat kolektive janë prona private dhe rregullohet me ligjen për menaxhimin dhe funksionimin e ndërtesave kolektive. Është ligje në fuqi, cilën nuk ka drejt, nuk kam drejtun pa marrëveshje me pronart, as me prek kurgjo, as me prek fasada, as kull. Do të pronart, aty më marrë vesh është ligje dhe me menaxhu vetë ndërtesën kolektive përcaktojnë një, sipas ligjet, një përgjegjës për menaxhim dhe për kujdesje, pastaj për kujdeset për gjithë ndërtesën kolektive. Fasadimi mund të jetë si pjesë e planit rregullativ urban që ne kemi aprovu dhe është aprovu, madje janë të aprovume edhe drejtorët e lokaleve çfarë ngjyre janë, edhe ndërtesa çfarë janë, dhe atëherë mund të investojmë në fasadimin e tyre, do të rregullohet sheshi Adem Jashari, i cili është në proces e sipër. Mirë, zoti Buja, faleminderit të gjithëve. Mendoj që edhe faza e replikimeve kalojnë, në qoftë se s'keni diçka të veçantë për të shtuar. Për kryetarin. Pse këtë veti qutë nxënës në Shqipëri prapë edhe e zgjatet shkurjen për 2 javë, edhe pse na shkalu drejtorin e shkollës, edhe pse i detyruan nxënës me pagu 5 euro më shumë se çmimi majol që ishte i afruar nga të nderin tuaj që shpallni vazhdimisht për ekskursion të nxënësve për Shqipëri. Këtë do të ndërlidhemi me çështjet e arsimit. Ndoshta se drejt për drejt nuk u ka, po zoti Buja. Faleminderit. Ke konsiderat përgjigje? Faleminderit. Edhe rreth pronat janë komunale. Edhe shkollat janë ndërtuar në prona komunale. Komuna menaxhon me pronat dhe përcakton prioritetet. Asgjë se pengon parku shkollën Vëllezër Froshe, e cila është në renovim dhe besoj do të jetë shumë shkollë e bukur. Pastaj do të jetë po ashtu në atë pjesë do të jetë biblioteka moderne me arhiv qytetit dhe do të zgjidhë çështjen e sidomos të arhivet. Ndërsa rreth tenderit të ekskursionit nxënësve, komuna e shpall tenderin deri në këtë vete kemi shpall tenderin vetëm për transport për shkak të problemeve me fëmijët në Shqipëri dhe kanë shku komisione, kanë përcaktu hotelin atje në Shqipëri. Si vjetë është shpall tenderi që të përzgjedhet operatori. Ka një operator i cili nuk ka, se shpesh po thirren në ato se firmat e paregjistrume. Ka një operator i cili nuk e ka licencën për transportin në Shqipëri. Dhe jemi detyruar do të me përzgjedh një firmë e cila është e përgjegjshme dhe me e qunë Shqipëri dhe të jenë fëmijët të kënaqur, besoj kanë qenë të kënaqur. Zoti Buja, besoj që e procedurave. Përgjegjja juaj është një firmë që s'ka e regjistruar, zoti kryetar, që s'ka mundësi po shnir. Mirë, zoti Kuljusa, megjithatë ti përmbahemi kohës së përcaktuar për arsye se debati kërkon ashtu, ndërkaq shikues të nderuar, derisa realizuam 3 fazat e debatit, tash kemi fazën e 4 ku me pyetje do të përgjigjen pjesëmarrësit në debat që janë këtu në sallë. A ka dikush pyetje nga ju? Atje është Miloti i cili do ta ndihmon mbajtjen e pyetjeve. Ju lutem të prezantoheni. Jam Ismail Rexhepi, vi nga gazeta Epoka e Re, mirë po në këtë rast nuk do të bëj pyetje për asnjërin kandidat për kryetar komunës, por do ta jap do ta jap një sqarim. Zotri Ismail, keni konċez dhe të përqendroni vetëm në sqarim. Do të jap një sqarim këtu kur të cek nga një kundërkandidat për kryetar komunës, do thotë që ju revanșu zotit Buja tha se këto në komunë t'i fjallë nuk ka pas transparencë, unë thamë para botës se ishte transparencë a nivelin më të lartë,
Po, pyetje ju e drejt për drejt, zoti Ismail, po. Po, që kjo është pyetje drejt për drejt, sot unë se unë nuk du me mbrojt kërkan, po unë jam dëshmitar i rastit edhe i gjallë edhe i ngjarjes se Këtë në rregull, po mbi këtë ngjarje, po. Edhe jo vetëm që jemi ftuar në mbledhjet e bordit drejtorëve të komunës dhe në gjitha takimet dhe çdo dokumentacion kena pas qasje. Madje ka ndodhur rasti që në një punë nëse nuk u kry mirë, vetë kryetari Buja ka thonë se duhet shkruhet keq për këtë ndërmarrje për këtë punë se nuk është kry mirë, siç është rasti i asfaltimit rrugës në Marevc. Apo edhe kemi edhe një rast tjetër kur na ka treguar për një drejtor që nuk ka qenë në nivel detyrës, nuk ka hezitu për asgjë, çdo gjë ka thonë që nuk është në raport me punën dhe me ligjin, qitet me dia. Cila është pyetja konkrete, zoti Ismail? Pyetja jeme se unë dëshiroj edhe kundër kandidat që janë, edhe Rabiti, edhe Basriu që Spaku, cili do të qoftë që vje kandidat i arshëm, do thotë kryetari i arshëm, ta kenë nivelin e transparencës fare kishte Shukri Buja 2 mandatet e kaluara. Mirë, zoti Ismail, me gjithat më tepër edhe koment se pyetje. Po. Faleminderit. Po A mi doktor Ismailit, po? Jo, ju lutem. Ai e ka komentin e vet. Ju keni drejt të përgjigjeni qoftë në komentin e tij. Jo, në veç që kesha doktor Ismailit. Jo, do më s'keni më tepër se... Zotë Demiri? Po e dha komentin e tij, që është e tij personal. Zoti Buja, morë disa komplimente? Po të kishin guximin edhe të tjerë, do ta kishin thonë të njëjtë. Mirë, besoj që... Do një tjetër për jush? Përshëndroni në pyetje, ju lutem të mos përsëris për të gjithë. Përshëndetje kandidatëve për kryetar komunë. Unë jam pjesë e kulturës debatit, po urdhër. Unë jam Valjan Gërbesh, jam student nivelin master në gazetari, punoj si gazetar i lirë. Kam 3 pyetje për 3 kandidatë. Fillimisht po filloj me zotrin Kunjufcën. Vetëm një pyetje, po nëse mundesh gjeja emëruesin e përbashkët për të gjithë, po. E kom planifikuar ashtu 3 pyetje për 3 kandidatët. Një pyetje për gjithë, besoj që çdo njeri pastaj ka mundësi për këtë vështrimit vetë të përgjigjë, po. Po mirë, ti përfundoj kështu një herë më në. Për zotrin Kunjufcën pyetja ime është çenknitori i madh i prollav, cili është titulli i prollës që pja tregoni elektoratit në këtë kohë. Po. Nëse më me vazhdo. Ju lutem pyetje drejt për drejtë për aspekte programore. Unë mendoj që kjo pyetje drejt për drejtë si pjashtroj zotri Kunjufcës, ndërsa për zotri Bujen, pyetja ka të bëjë në lidhje me bizneset e vogla. Nga lumtimet paraprakës si gazetar kam kuptuar që pronarët e bizneseve të vogla ende bojnë pagesë në taks komunës në vlerë prej 70 euro. Pse zotri Buja deri tash tu keni ndërmarrë diçka, ose pse bizneset e vogla bëjnë ende këtë pagesë për komunën, pasi që kur dihet fakti se gjitha bizneset e vogla në komuna tjera nuk e kanë këtë taks, edhe për zotri Demirin, e kom pa edhe disa herë që është praktikues si namazit xumas. Pyetja ime konkrete është, kam dëgjuar nëpër mjetet e informimit që Bashkësia Islame në Lipjan është i ndarë një parcelë në cilën do të ndërtohet xhamia edhe zyret e Bashkësisë Islame. Nga kush ka ndarë kjo? Precizoje se je i paqartë. Po, është ndarë nga komuna e Lipjanit, po me sa kum kuptuar. Në cilin mandat po mendoj unë, se këtu i kemi 2 kandidatët kanë qenë ish kryetari dhe kryetari aktual, po. Kryetari aktual. Me sa kum kuptuar, është ndarë nga kryetari aktual kjo parcelë. Po, por vazhdimisht po ashtu është interes vetë Bashkësia Islame, udhëheqësit e Bashkësisë Islame e kanë precizuar që në atë pjesë është duke u ndërtu diçka. Për zotri Demirin, çka më konkretisht do të bëni për këtë grup të interesit për Bashkësinë Islame në rast se vini në pushtet? Mirë, faleminderit. Kreta. Jo as sa po mendoni. Zoti Kunjufca e pa dy pyetje sugjestive. Po, jo. Po, lutem pa komente tash, ju lutem, kanë drejt çdo njeri në mënyrën e vet. Zoti Demiri?
Është evidente se Bashkësia Islame ka dhënë një informacion zyrtar se ajo pjesë për të cilën po flet Valoni është dhënë nga kuvendi, me vendim të kuvendit është dhënë në pronësi të Bashkësisë Islame. Dhe nëse ndonjë pronar tjetër dhe pron në atë pjesë, unë po e them publikisht se do ta rishqyrtoj dhe nëse është vendimi i kuvendit të komunës, i nënshkruar edhe nga organet zyrtare, ai do të mbartë pasojat vetë që ndërton në atë zanë. Diçka tjetër nuk jetë që është për mirë. Zoti Bujan? Po që se të, çdo kërkesë e xhamotit, çdo kërkesë e qytetarëve të komunës, në çdo fshat që kanë kërkuar për xhami, ne si kuvend komunal i kemi dhënë atë mundësi dhe janë ndërtu disa xhami në Lipja, sepse kemi përkrah. Jemi 90% musliman, ashtu siç i përkrahemi edhe konfesionit katolik dhe ortodoks. Po i kemi përkrah sepse janë 90% të xhamit. Po ashtu puna rreth çështjes së pronës në të xhamisë aty është me plan regulativ urban e planifikuar një xhami atje që e përfshin edhe pjesën tjetër të qytetit, ende nuk është dhënë prona, po është e planifikuar për xhami atje dhe do të sigurisht me kërkesë Bashkisë Islame që e kemi, do ta shtrojmë kuvendin komunal dhe do të jepet për ndërtim xhamis. Ndërsa rreth pyetjes drejt për drejt, ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ligji për financimin e pushtetit lokale qartëson shumë mirë çdo veprimtari rregullohet me regulativ të komunës dhe ligji për tregtinë e brendshme që janë thirr mimoza akusare dhe që ka pranuar pastaj se nuk është e drejtë që po i bëhet presion komunës, është nuk e përcakton heqjen e lejeve afatësisë. Në rregull, koha juaj kaloi. Kemi edhe ndonjë pyetje tjetër, ju lutem? Mirë. Prezantoni, ju lutem. Përshëndetje për të tre kandidatet. Ju uroj sukses. Unë jam Adel Shamulli, jam menaxher ose zyrtari i zyrës së ndikosit nga Lipjani. Kisha një pyetje për të tre kandidatet. Me qenë se shoqata jo qeveritare Handikos në Lipjan numëron dikun 700 anëtarë. Unë që një muj punoj aty, kushtet punës s'kem hiq, rrym s'kem, ujë s'kem, a mendojnë nëtarë me më në ndihmu diçka. Kjo është pyetja, po? Kjo është pyetja, po. Për momentin që kjo është. Nëtarë në këshyrin pra. Evidente se shoqata e Handikosit kishte kushte teje të papërshtatshme. Jo teje të papërshtatshme, po që nuk mund të merresh me mend se një shoqatë e tillë mund të funksionojë dhe të ekzistojë në atë formë. Rrym elektrik kam vizituar brenda kësaj për të parë këtë gjendje, rrym elektrike nuk ka. Mjet për shkruar diçka nuk ka. Ende është lapsi i cili do të duhet të hynë në përdorim. Një, elementi i dytë, do të thotë se krahas kësaj që po e them, unë parashoj që të bëj një ndërhyrje të menjëhershme për rregullimin e çështjes administrative të tyre si funksionojnë. Elementi i dytë që është me interes, ne për shoqatën e Handikosit kemi para po dhe duhet edhe ligji e parashef që t'ju bëhet në çdo vend publik t'ju krijohet mundësia që ata me karroca të hyjnë. Këto e rregullon ligji, ne nuk e kemi rregulluar. Plot në Lipjan po. Faleminderit. Baraj koha për një minuti. Ligji rregullon, po nuk e rregullon Shukri Buja. Atë që ju thashte këtu rruga Katër Korzi. Keni pa që është me nivele trotuari? Unë kom pa njerëz me karrocë duke kërcyer prej trotuarit, a? Do thotë kërkush s'ka mendu për këtë çështje. Ne kemi marrë zyrën tuaj 2 herë, kemi shumë të taku me që është e vërteta. I dim kushtet edhe tuaja, edhe shoqatave tjera, edhe të pensionerëve. Një shoqatë s'ka as rrym, s'ka as toalet, s'ka as një kompjuter të 100 eurove. Kjo është nonsens, do thotë nuk kem çka zgjasëm. Ne do të kem kujdes posaçëm për këto kategori, sepse do thotë janë kategori që në çdo hap janë të kërcënuar edhe janë të rrezikuar, edhe me ligjet ndërkombëtare do thotë për drejtën e njeriut, do thotë në çdo hap ju shkelin drejtat e njeriut. Ne do ta kem do thotë parem edhe motot që drejtat e njeriut mos më shkel kërkuj as njerëzve që janë me aftësi normale, po ata me aftësi të kufizuara. Faleminderit. Mirë, faleminderit zoti Kunjusa. Zoti Buja? Plani rregullator urban është në harmoni me ligjen për qasje në banim edhe në rrugë për
të hendikepuarit. Shoqata Hendikos është kryetari i ri që ka ardhur, nuk ka funksionu, ka dështu më herët, nuk ka funksionu dhe s'kemi pasur si ti ndihmojmë, për ndryshe kur ka funksionu 2500 euro në vit, çdo vit janë do për shoqatën Hendikos. Shoqata Hendikos ju ka dhënë vetura dhe gjithmonë është ndihmu apo është furnizu nga komuna për daljen terren. Do nuk është, po problemet kanë qenë te funksionimi vetë shoqatës, e cila nuk ka funksionu për kohë gjatë dhe nuk ka pas kryetari ka dhënë dorëheqje, s'ka pas organizim. Këtu është problemi te Hendikosi, nuk është diku tjetër, ndërsa është po ashtu komuna e Lipjanit, ju njoftë se janë 72 shoqata. 72 shoqata ka 1 mjerë, jam do 72 janë shoqata organizata, 72 shoqata dhe organizata jo qeveritare. Mirë, zoti Buja. Sindikata nuk është shoqatë. Sindikata e ka mirë, unë mbyll, çështja ju lutem. Po, jo zoti Ismail, vetëm dikush tjetër nëse ka. Arjane Doriçi, mendoj që është pyetja e fundit, po. Ordër Arjan. Përshëndetje, jam Arjan Duriçi, korrespondent nga koha ditore në Lipjan. Edhe unë do të kem një pyetje për një çështje që sonte nuk është tru këtu. Është çështje evidente që provokon qytetarët ndërtimi i sheshit në sheshin Adem Jashari. Është evidente po ashtu që sheshi është zvarrit, është kërku një pëlqim nga Këshilli Ndërministror që nuk e di ma ka ardhur apo s'ka ardhur ende. Kështu që pyetja ime konkrete do të jetë për kryetarin aktual, nëse fiton sërish besimin për 4 vjeçarin e ardhshëm, a do të vazhdoj apo a do të nisë në fakt ndërtohet sheshi, edhe për 2 kundër kandidat, pyetja do të jetë se a do të kenë këta mundësi që nisin sheshin nëse fitojnë këta besimin e qytetarëve. Mirë, ja nisëm për zotit Buja. Po, sigurisht sheshje s'pari janë kry procedurat e diskutime publike me banorët, jemi pajtu me banorët, kemi nënshkruar kontratën me banorët, pas diskutime publike, pastaj janë përcjell procedura. Mirë po, në fillimisht kemi nisë me ligjin për koncesionet, pastaj është ardhur ligji për partneritet publiko-privat, i cili nuk ka leju mbi 40 vjet, dhe këtu kemi hasur në pengesa. Është pastaj rregulluar çështja me menaxhimin e pronave, përmes ligjit menaxhimit të pronave, kërkohet një pëlqim nga Këshilli Ndërministror dhe gjitha dokumentacionet janë përgatitur, është dërguar në Këshillin Ndërministror, është në aprovim me sipër, kërkohet vetëm pëlqimi formal dhe do t'jepet ai pëlqim dhe në pranverën e vitit tashëm do të nisë sheshi Adem Jashari me gjithë projektin që ka detaj për sheshi Adem Jashari. Zot Demiri, do ta rishqyrtoja çështje dhe nëse është në përputhshmëri me rregullativën do duhet vazhdohet, se kontinuitetin do ta ruaj. Po nëse ka sado gabime të vogla, lëshime të vogla, ai do të rishqyrtohet. Mirë, zotë Konjusa? Po, njëse mendoj edhe unë, do të rishikohet, do thotë ne qytetarët e Lipjanit ka nevojë për trotuare, ka nevojë për hapësira, do thotë për lirit lëvizjes, do thotë se që ka nevojë më shumë për sheshin. Ne do ta rishikojmë gjithsesi pas ardhjes pushtet. Mirë, ju faleminderit. Ju faleminderit e pjesëmarrësve për fund, unë mendoj se është e udhës ta keni edhe nga 1 minutë që të keni mundësi të përmbledhni pikpamjet e juaja në mënyrë sa më të kondenzuar, ta shfrytëzoni atë minutë për të dhënë mesazhet e fundit elektoratit të juaj. Zoti Demiri? Nga kjo foltore, elektoratit tim i garantoj se do të ndalet korrupsioni, do të ndalet çdo keqpërdorim i pronës publike, do të rikthehen të gjitha ato që janë bërë me gabime dhe çka është e fundit i garantoj se paraja publike do të jetë në shërbim të tyre dhe jo timin. Zoti Buja? Mesazhi juaj i fundit? Qytetarët e njohin Shukri Bujen, e njohin qytetin, si ka qenë, si është sot, si ka qenë, çdo fshat e din çfarë investimesh janë bërë, sa janë bërë investimet, çfarë është dieta pas 6 viteve të qeverisë së zotit Buja, dhe Shukri Buja se është transparent e ka programin i cili mund ta marrë çdo qytetar, për atë është transparent, secili dhe mund të vlerësohet nga shoqatat jo qeveritare, transparenca ma vonë dhe sa po realizohen premtimet. Qytetari i Lipjanit e sheh Shukri Bujen të bëj sport, të shku në turnire futbolli, të lujt me të rrit, të najt në kafe me plesht,
me gratë të qytetit, duke shku të shoqatat jo qeveritare të grave, duke i vizitu edhe pensionist, duke shku me tanë edhe në Shqipëri me pensionist, edhe të nxënësit, edhe në shkolla, edhe në ambulanta, duke i vizitu dhe duke i monitoru punën e ekzekutivit, dhe ka një ekzekutivit cili kanë nxjerr 42 milion euro investime për Lipjanit, sepse komuna Lipjan ka vetëm nga 3 milion euro buxhet për investime kapitale. Falendërum menaxhimit tjerë zakonshëm, menaxherëve të mi janë 42 milion euro shtesë për Lipjan. Zoti Shukri Buja, faleminderit. Për atë që një qytetarët i ka vjerë fotografit ka 5 metra në për qytet, se me konë kare. Me lëvizjen vetëvendosje nuk do të ketë krem të organizuar, nuk do të ketë korrupsion, nepotizëm, abuzim të paras publike, keq përdorim të pronës publike. Ne këte do të ndalojmë, do thotë. Të gjitha dukurit negative do të ndalojmë së bashku me të rinjet, me mësuesit, me nxënësit, me mjekët, biznesmenët, pensionistet e të gjitha kategoritë e shoqërisë. Për të ndryshuar qeverisën në Lipjan për të qenë të gjithë qytetarët e barabartë me qeverisën e Lipjanit. Do thotë komuna e Lipjanit me ne nuk do të jetë e kryetarit, por e qytetarit. Mirë, ju faleminderit. Ju faleminderit për kontributin e juaj, ju dëshiroj sukses në garën e juaj. Shikues të nderuar, ky ishte debati i parë zgjedhor i televizionit Tema, i organizuar edhe në mbështetje të ambasadës amerikane në Prishtinë. Debatet e tilla do të vazhdojmë të mbajmë për 4 qytete tjera të rajonit tonë. Ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Tema dhe të na ndjeshni sërish. Ju faleminderit. Ky projekt u financua përmes grantit të ambasadës amerikane në Prishtinë. Mendimet, përfundimet dhe konkludimet apo rekomandimet e shprehura këtu janë të autorit ose autorëve dhe jo me dojmos pasqyrojnë qëndrimet e Departamentit të Shtetit.